investimet e bëra nga qeveria e tij në fushën e mbrojtjes, të cilat janë të gatshme për të parandaluar çdo kërcënim ndaj integritetit territorial dhe suverenitetit të shtetit tonë. Bajnska mund të përsëritet, ky është paralajmërimi që ka dhënë për agjensinë e lajmeve Reuters, admirali i lartë i NATO, Stuart Munch, sipas tij rreziku për tensione në veri të Kosovës nuk është dukur. Një ndër shkaqjet sipas tij është dhe mungesa e bashkëpunimit në dialogun Beograd-Prishtinë. Tensionet e vazhdueshme etnike në veri të Kosovës mund të shkaktojnë një përsëritje të dhunës në këtë zonë. Njësoj se vitin i kaluar, kur 4 persona vdiqën si pasojë sulmit terrorist të serbëve në Banjsk. Paraemërimin e ka dhënë komandanti Napolit, admirali i Marinës së Shteteve të Bashkuara, Stuart Munch, në një reagim për agjensinë e lajmeve Reuters. Ne jemi në komunikim të ngushtë dhe transparent me të gjitha forcat qeveritare të sigurisë në rajon dhe i kuptojmë rrethanat dhe punojmë vazhdimisht për të zgjidhur mosmarrveshjet dhe për të parandaluar shfaqjen e tensioneve. Ekziston shqetësimi se retorika e nxehtë politike mund të frymëzojë disa forca jo qeveritare të kurin dhunë si ajo që ndodhi në vitin e kaluar, në maj dhe shtator. Rreth 50.000 serbë në veri të Kosovës refuzojnë qeverinë e Prishtinës dhe e shohin Beogradin si kryeqytetin e tyre. Admirali Marinës së SHBA-s, Stuart Munch, komandanti komandës së forcave të përbashkëta aliate në Napoli, e cila mbikëqyr paqëruajtjen e NATO-s në Kosovë, tha se alianca mbetet e shqetësuar për rrezikun e dhunës së përsëritur në veriun e paqëndrueshëm. Si që keni parë diku tjetër në botë, një numër i vogël njerëzish mund të krijojë një mizori, kështu që rreziku nuk është dukur kurrë plotësisht. Nuk do të thoja se përfundimisht po vjen konflikti. Mendoj se ekziston një rrezik i vazhdueshëm për shkak të mungesës së bashkëpunimit në dialogun Beograd-Prishtinë, të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. SHBA dhe Bashkimi Evropian, aliat kryesor global të Kosovës, kanë kritikuar qeverinë e Prishtinës për ndërmarrjen e veprimeve të një anshme në veri, që mund të nxisin dhunë etnike dhe të rrezikojnë jetën e rreth 4000 trupave të NATO-s në detyrë atje. Kosova refuzon një kritikë të tillë dhe kjo çështje ka tensionuar lidhjet e Prishtinës me mbështetësit e saj perëndimor. Situata alarmante e ka quajtur nën kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Anton Çuni mënyrën e ushqimit të forcave të sigurisë të Kosovës. Ai theksoi se kjo po ndosë shkak i keq menaxhimit dhe neglizhencës së qeverisë aktuale. Në një konferencë për media ai tha se ushtarët rrezikojnë të kenë probleme të rënda shëndetësore për shkak të mungesës së kushteve sanitare. Këtu sot me shqetësim të thellë për mirëqenien e forcave të sigurisë së Kosovës, ndërsa përballemi me një tjetër shembull të qartë të menaxhimit dhe neglizhencës së qeverisë aktuale ndaj ushtarëve tanë. Së fundmi u zbulua se stafi që është përgjegjës për ofrimin e ushqimit për forcat tona, kuzhinierët, ka njoftuar se nuk do të paraqiten më në punë pas datës 19 tetor. Kjo situatë alarmante e konfirmuar nga komandant Jashari në një letër drejtuar Ministrisë së Mbrojtjes, është rezultat i dështimit të qeverisë për të planifikuar dhe menaxhuar shërbimet thelbësore për ushtarët tanë. Situata nuk është thjesht një çështje e vonesave në ushqim. Është një çështje shëndeti, sigurie dhe gatishmërie operative. Pas skandalit të ushqimeve të ushtrisë, presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka ftuar në takim komandantin e forcës së sigurisë së Kosovës, Bashkim Jashari dhe ministrin e mbrojtjes së Kosovës Ejub Maqedonci. Gjatë takimit mësohet se është diskutuar për furnizimin me ushqim të ushtarëve të PSK-s, ndërsa presidenti ka kërkuar edhe një raport të detajuar për situatën. Lajmi bëhet i ditur nga Radio Europa e Lirë. Presidenti angazhohet brenda kompetencave të saj në funksion të zgjidhjes së problemit të shfaqur që ndikon pashmangshmërisht në operacionalitetin e FSK-s, procesin zhvillimor të saj, imazhin dhe integritetin institucional, ka thënë zyra e presidencës së Kosovës përmes një komunikate me shkrim. Kryeministri serb Miloš Vučević ka deklaruar për mediat serbe frikën se do të përballet me një presion në rritje për çështjen e Kosovës dhe asociacionit. Ai shtoi edhe më tej kur tha se Prishtina mund të bëjë provokime për këtë temë në samitin e Berlinit që mbahet të hënën. Kam frikë se të hënën do të shihni edhe një provokim të ri nga Prishtina, sepse njerëzit që frekuentojnë shpesh këto samite më kanë treguar se sa herë ka patur një takim në nivelin e planifikuar, na ka ndodhur diçka e keqe në Kosovë. Shpresoj se kjo nuk do të ndodhë, theksoi në mënyrë të paargumentuar Vučević.
Po ashtu, kryeministri serb parashikoi edhe një lëvizje të Albin Kurtit, i cili sipas tij do të sulmoj institucionet serbe siç i quajnë ai në veri. ...9.7 milion të huaje kanë vizituar Shqipërinë nga janari deri në shtator, shifra u bë publike nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro, gjatë analizës që u bë sezonit turistik veror. Ndërka, qeveria ka gati edhe strategjinë kombëtare të turizmit 2024-2030, si pas e cilës Shqipëria do të ndahet në 6 rajone turistike. Nami mirë që na doli vitin e shkuar, mbajti gjallë kuriozitetin e tuajve dhe këtë vit. Shqipërinë vizitua 9.7 milion turist deri në shtator, duke shënuar kështu një rekord të ri në historinë e vendit. Kemi rrugë gjatë ende për të bërë, por unë besoj që kemi zbuluar rrugën. Ashtu si ato shtigjet malore që shënjojnë çdo ditë stafet tona të agjencisë së zonave të mbrojtura në male dhe në pye, dhe që zbulohen gjithmonë më shumë nga turistët e natyrës, për të pasur turizëm të shtrirë në kohë dhe në territor. E vetmja mundësi për të zgjatur sezonin dhe për të patur turizëm të qëndrueshëm. Me parashikimin që nga rinasit ket 69.000 fluturime në vajtje dhe ardhje deri në fund të vitit, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku tregoi edhe se kur do të nisin fluturimet nga aeroporti i Vlorës. Viti 2025 do të ketë një sërrisisht në infrastrukturë, por ajo çka është më e rëndësishme për industrinë e turizmit, është dorëzimi i aeroportit ndërkombëtar të Vlorës, duke i dhënë Shqipërisë një nga aeroportet më të mëdha në rajon, me një pistë të kategorisë E, 3.2 kilometra, ku ne aspirojmë, synojmë dhe jam e sigurt që do ja dalim, që të fillojmë dhe të kemi dhe udhëtime transoqeanike. Zëvendës kryeministria Balluku bëri gjithashtu edhe një bilans të automjeteve që përdoren autostradën e kategorisë A Thuman Kashar për të kaluar në muajt e verës. Nga data 28 qershor, nga mbrëmja e 28 qershorit më saktë që kjo rrugë u bë e disponueshme, deri në 30 shtator, në aksin Thuman Kashar kanë kaluar 2.700.000 automjete. Nga takimi vjetor për analizën e sektorit turistik veror 2024 të mbajtur në Pallatin e Kongreseve, Ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit Blendi Gonxha e vuri theksin te rritja e kapaciteteve të kualifikuara njerëzore në shërbim. Fokusi ynë sot shkon edhe te kualifikimi i kapaciteteve njerëzore, duke inkurajuar aktivisht regjistrimin e studentëve në programet e arsimit profesional, ku vetëm në vitin e ri akademik janë regjistruar 4700 studentë ose 10% më shumë se viti i kaluar, ku gjithmonë më shumë porritet interesi për sektorin turistik. Thënë tër këto, nuk dua të flas më shumë sepse ka shumë për të thënë, po për ta mbyllur sa më shkurt, të përfitojmë nga ky entuziazëm, nga ky momentum fantastik i vendit. Pritshmëritë janë që deri në fund të vitit vendin ta vizitojnë rreth 14 milion pushues të huaj. Korça dhe Pogradeci janë dy qytetet më të vizituara për gjatë vitit me afro 600.000 turist. 85% e vizitorëve janë të huaj të ardhur kryesisht nga Evropa Perëndimore. Investimet në qytete dhe bashkëpunimi me agjensitë huaja janë dy nga faktorët që kanë ndikuar në rritjen e numrit të turistëve në Juglindje. Natyra, qetësia dhe trashëgimia e pasur kulturore në Korçë Pogradec po grishin kurreshtjen e të huajve, të cilët këtë vit kanë qenë edhe më të shumtë në numër. Operatorët turistik në Juglindje thonë se afro 85% e vizitorëve janë të huaj, pjesa më e madhe e tyre të ardhur nga Europa Perëndimore. Rritja e numrit të vizitorëve shprehen ata vjen për shkak të punës së mirë që është kryer me agjencitë huaja. Kishin njëra tjetrën, konsultohen me njëra tjetrën edhe kanë ardhur duke ushtuar. Ky vit ka qenë më mirë se vitin e kaluar, kurse viti që vjen është akoma me më shumë pronotime. Për vitin 2025 është mbyllur. Ne jemi duke punuar për vitin 2026. Përveç këtij bashkëpunimi në zhvillimin e turizmit kanë ndikuar edhe investimet në qytete. Si të shesh në zonë e Tushemishtit dhe Drilonit, që e cila ka një vlerë të konsiderushme, në atë pellë kaq të vogël janë investuar rreth 15.5 milion euro. Si vjet ne kemi një abert të mirë për pogradecarët, sepse është një investim i mirë pritur dhe i kërkuar për 4 vjetësh, që janë dy lagjet e vjetra historike të Pogradecit, pra në Infrashi dhe Topleci. Nga të dhënat e operatorëve turistik, rezulton se Juglindja e vendit këtë vit është vizituar nga mbi 600.000 persona.
Por kryeministrin Edi Rama, aksionet e fundit opozitës nuk janë protesta, për vetëm organizime partish. Rama u shpreh në podcastin e tij të Shtunën se gjatë qeverisjes është përballur vetëm me dy protesta, atë për armët kimike dhe protestën e studentëve. Dy protesta kam pas në Shqipëri që kanë qenë protesta. Për sa kohë jam unë këtu. Të tjerat nuk janë protesta. Të tjerat janë shfaqje, janë manifestime politike për interesa për pushtet. Nuk janë protesta qytetare. Erdhën qytetarët, thirrën qytetarët. Nuk janë. Ato janë protesta partije. Dhe, okej, ka i tradit protestat në Shqipëri, kemi bërë dhe ne kur kemi qenë opozitë. Nuk duhet të diskutoj këtë aspekt, po ato nuk janë protesta qytetare, nuk janë protestat shoqërisë. Ato janë organizime partish që organizojnë mbledhje njerëz, edhe sipas sensit që njerëzit kanë të nuhatjes tyre që jemi më afër, jemi më larg mundësisë marrjes së pushtetit përmes fitores, vijnë më shumë, vijnë më pak, edhe gjithmonë i sjellim sa njerëz. Dy protesta më. Një ajo armëve kimike. 2013 sapo. Ajo ka qenë sapo unë kam filluar. Po, e mbaj më. Dhe protesta e studentëve. Dy. Realisht kanë qenë protesta të dy. Po, ato ishin protesta. Kishte një kaos. Po jo, kishte një ndjeshmëri të brendshme që i sillte njerëzit atje. Kishte një elektrizim që shtonte me minuta, jo me orë, numrin e njerëzve të përfshirë. Dhe kishte një sens qytetarie. Shumë vërtet. Pavarësisht elementëve brenda etj. Dhe janë e para pak më ndryshën këtë aspekt, sepse aty nuk është por një tjetër element i protestës ishte që i jashtëzori forcat politike. Po. Me një herë. Po. Si trupi huaj. Por, si pas Sali Berishës, partia Rediathas e 1912 është një vegjël e Edi Ramës dhe tentativa e tij e radhës për të caktuar liderin e opozitës. Berisha denoncoi dhe strukturën e projekt buxhetit të vitit 2025, duke e konsideruar si vjedhjen më të madhe që po bëhet shqiptarve. Ai bëri sërish thirrje për protesta dhe mosbindje civile. Partia Demokratike. Vegjël të Edi Ramës, kështu e cilëson Sali Berisha, formacionin më të ri politik, të krijuar nga ish zyrtar të lartë të Partisë Demokratike, Djathas 1912. Në një konferencë për mediat, teksa u pyet nëse do të bashkonte votat me këtë forcë politike për të zgjedhur emrin e kryeministrit, nëse opozita fiton zgjedhjet, Berisha pohoi se ky formacion i ri është përpjekje e radhës së Ramës për të caktuar liderin e opozitës. Për tau partit e kupton vetë qëndrimin e Sali Berishës. Për bizat anti-opozit të Edi Rams është i njëjti qëndrim. Ata të cilët mendojnë se duhet përcaktojnë kryeministrin e Shqipërisë jashtë vullnetit të zgjedhjeve shqiptar, ata janë në një variant talebant e politikës. Janë veglat e Edi Rams. Por darja para medjave Berishës kishte një qëllim tjetër. Lideri demokrat, nga banesa e tij, ku po vjen të qëndrojë në arrest në shtëpi, akuzoi qeverinë se po vjedh qytetarët me buxhetin për vitin 2025. Informoi qytetarët shqiptar se ky do jetë buxheti i vjedhjeve më të mëdha. Në këtë buxhet prej 8 miliard eurosh i cili de facto bën të mundur dyfishimin e të gjitha rrogave dhe pensioneve në Shqipëri, parashikohet jo kjo, por parashikohet një vjedhje e të mërshme. Sa i përket mosbindjes civile, Berisha pohoi se opozita do të vijë me protesta, por pa treguar detaje. Full time. Mosbindjen civile e ka dhe da ketë full time. Ju garantoj unë ju. Kurse protestat nuk mund të shuhen, do të nxisten edhe të tjera kudo që janë. Theksoi sërish kërkesën për qeveri teknike, ndaj u bëri dhe thirrje qytetarëve që të ngrihen në protesta për të arritur këtë qëllim të opozitës.
Gaza ka përjetuar një tjetër masakër si pasojë sulmeve izraelite. 30 persona besohet se kanë vdekur, ndërta 12 fëmijë. Situata e rëndë është edhe në Liban, ku gjatë 24 orëve të fundit kanë humbur jetën 60 persona, mes tyre edhe civil. Presidenti i SHBA-ve Joe Biden i ka kërkuar sërish Izraelit që të ndalojë sulmet ndaj paqëruesve të OKB-s në Liban. Gaza ka përjetuar një tjetër masakër si pasojë sulmeve izraelite. Agjencia e mbrojtjes civile të Gazës, e drejtuar nga Hamasi, por e cituar nga AFP, thasë të paktën 30 persona u vranë nga sulmet izraelite gjatë natës në qytetin Jabalia dhe kampin e refugjatëve. Autoritetet shëndetësore thonë se një sulm që ndodhi pas orës 21 me orën lokale kishte lënë 12 të vdekur, përfshi gra dhe fëmijë, duke shtuar se 14 persona ishin ende të zhdukur dhe 4 ngjarë të bllokuar në Nërnoja. Drejtori i agjencisë në Gazën Veriore citoi gjithashtu nga AFP të thënë se 18 persona janë vranë nga disa sulme, duke përfshi goditje në 8 shkolla, në një kamp që shërbente si strehim more për njerëzit të zhvendosur. Ushtria izraelite publikoi një mesazh të rëndësishëm në gjuhën arabe për qytetarët që jetojnë në qytetin veriore të Gazës, duke thënë se zona duhet të evakuohet më njëherë sepse konsiderohet një zonë e rrezikshme luftimi. IDF shpjegon se strehimorët e vendosur atje gjithashtu duhet të evakuohen sepse ushtria izraelite po operon me forcë të madhe kundër organizatave terroriste dhe do të vazhdojë ta bëjë këtë për një kohë gjatë. Sa kaq, presidenti SHBA Joe Biden ka bërë të ditur se po i kërkon Izraelit që të ndalojë qelluarin paqëruajtë të OKB-s gjatë konfliktit të tij me Hezbollahun në Liban pas dy incidenteve në 48 orët e fundit. Të premten, forcat e mbrojtjes izraelit thanë se trupat e saj ishin përgjegjës për incidentin, në të cilin plagosën dy ushtarë nga Sri Lanka për forcën e përkohshme të OKB-s në Liban. Ushtarët izraelitë që operojnë rreth bazës UNIFIL në Aqaba identifikuan kështim dhe hapën zjarr, tha ushtria izraelite, duke shtuar se incidenti do të jetojnë në nivele më të larta. Masakër tjetër ka përjetuar edhe Libani. Ministria libaneze e shëndetësisë ka njoftuar se 60 persona janë vrarë dhe 160 të tjerë janë plagosur në sulmet izraelite 24 orë të fundit. Numri i përgjithshëm i njerëzve të vrarë dhe të plagosur në Liban në vitin e fundit të konfliktit midis Izraelit dhe Hezbollahut është arritur nga 2229 në 10000 respektivisht, shtoi ministria. Thank you.